Personat me aftësi të kufizuar në qytetin e Vlorës apelojnë qeverinë aktuale për të lëvruar fondet për pensionet e tyre. Sipas kreut të kësaj shoqate, pavarësisht kërkesave të drejtuara instancave përkatëse, asgjë nuk është bërë për të zgjidhur këtë ngërç. Do t'i lutesha shumë shtetit, instancave të tjera administrative që administrojnë problemin e pagesave për personat me aftësi të kufizuar, që të kenë kujdes dhe të na japin lekët. Nuk jemi në përzgjedhjen e krizës së shtetit. Shteti është për të na zgjidhur ne. Prandaj do t'i lutesha me seriozitetin më të madh ta vlerësojmë këtë. Burime nga bashkia dhe qarku bënë me dije se mungesa e fondeve ka ndodhur për probleme burokratike dhe se fondi do të lëvrohet së shpejti, por pa dhënë asnjë datë fikse. Ndërkohë, 350 invalidët e qytetit të Vlorës mbeten në pritje të zgjidhjes së këtij problemi.